E tani do të vijë një shoqëri tjetër kulturo-artistike që ka mbi 40 vjet përvojë pune, ka mbi 50 anëtar aktiv, 13 anëtar të saj kanë humbur jetën në luftën e fundit në Kosovë, por kjo shoqëri ka vazhduar të mbajë gjallë këngën e folklorin. Vjen para jush Bajram Curri nga Krusha e Madhe. Bajram Curri sonte ka këtë program, këngën Mora rrug o ka manastiri, do t'a këndoj Elida Gashi. Këngë për Haradinajt, do të këndoj Rita Kastrati. Mlindi djalë, u gëzova shumë, Hysni Gashi do t'a sjellë të këngë. Këngën Vendi im, Vlora Duraku do t'a interpretoj, dhe një valle me motive nga Veriu do t'a luaj grupi i valtarve. Dhe unë ju lutem, koha shumë e mirë, mos i kurseni Duart Rukitit. Thank you.
Oh,
Thank you.